Për hajër, inshallah. Hajër i madh. Hajër, inshallah. Imi me ti ekipet më të forta në qytet. Hak bus, e nësi tha e për në hava, hava bus, për në tokë, Për havaje Airbus, për toke hak Hakbus. bus. E janë prezantuesit e hak busit, me, si që shefi zonë për lahën pisefte, kjo është shumë fortë. E ne, i kemi prezantuesit e Rilindja Oslo, është kafja ose biznesi ose kafiqi që është në Norvegji. E, njëshja, shkon do 13, a lunë Ja, në, ma e bra, e. Shta unë dhe vakazir rregullat, S'kem ka kapërqe. dapa. Shta unë dhe vakazir rregullat, ju dhe pret një fajl. Shta unë more e kom të vangatroj. Hiç s'ka problem. Po, duhet ta dini se njëshi mas 13 nuk lidhet. A Joker dhe je se një më e madhe se kjo. Amo, Njëshi i verdh. amo, ki nuk lujtë me One, one, vazhdo. Duhet, unë duhet të vangatroj. Aha, e po. Duhet ai që të kallzoj të. Po, Të kallzoj. Po. E në kovën e gjathit e kemi këta, A se kupton? çdo gjurë gjilohet. në Ajo kovë. lulja është njësh, i E verë. po marr, vazhdo, hajde. E verdha, njëshi i verdh është posi. Shumë, bravo. E hajde bismillah. Hajde, për hajde na poft. E, shtahine ne duhet ta dim, duhet prezentoheni si cali një herë dhe nesim me shoqin tem të parë që e njoh unë e tanë këtë mes, e kemi Benin. Beni të edhe na kallëzosh se kush je në gji punojshin me gji mirëshin e pika i, e në të lutem Instagramin kallëzohet që të tretën followersat. Unë jam Arben Abduli, profesioni jem është shofer i autobusit, me arsimin njifëm, gjajtit të një 5-6 vjetë, majra. Si që të më hoqë? E, atëherë tej shoq dhe na kallëzosh për vitin tonë një herë kush je. Unë jam Bekir Shabani, Po, pika e, jam pi Novos, fshatit Novosel. super. Me profesion jam punoj kamarier të luta. Ah, Jam një super, 7 një vjet. big up për lutën atë për hamburgerat më të majrë në sherë. Pa, respekt. Kom konë në Norvegji, jam fka, tash jam të luta prapë, ne mendoj Fort shumë valla, si je tu fol kështu letrare, në fund dhe përfundosh na e kallën pillin. Pjesë e pillin e dërzhavës, po e në pillin privat. Atëherë, dosti dhe na kallëzosh e mirë kush je jete? Unë jam Emir Halimi, unë jam ka Gurbeti, ka Danimarka. Po super, e në ato, për ato Danimarkës një, Përshëndetje. një përshëndetje, një, një selam. Fort shumë valla. respekt, respekt. Nazif tej, Unë jam Nazif Ismaili nga Tetova, është ndryshme me profesion polic. Me këtë shoqin Beqirin njëfën që 10 vjet. e super. Në për turnire, në për shtagjore të ballit. Super. Atëherë unë tu kallëzoj se gjemi tu bani, he, përderisa ju loni, Po, e në unë tu kallëzoj se gjemi tu bani. Njerëzit tonë, kur lujnë gjorë, mas darke, janë shumë kreativ. po, Po. E në, unë e kom qejf gjatë kreativitetin që e bëjmë ne gjatë kafes, kur qeshim, kur bëjmë muhabet, kom qejf ta shpërndajmë ene me njerëzit tjerë. Shtaj si që shefni përveç se firmat që dhe konkurrojnë me punëtorët e vet, mund të në bizni e në katondet, për shembull, sonde kemi ne një pi Sheri, një pi Novoselle. Po. Ama ma ju vetëm se jeni Rilindja Oslo. Po. A di i kemi Pereçajca, a sha? Pytetove. Pitetove në ju jeni, atëherë kismet inshallah kush fiton pi këti vedive, do të luje me një ekip pi Reçajce. Nuk Atë e është. bëjmë ashtu nëse Po, nuk po, pi po, Reçajce po. pi Treboshi. Po, po. Këta ti. Do të gjithjesë një ekip pi Treboshi. Sa s'po. Ajde për hajr. Ajde Ajde. për hajr. Apo unë du pa preshu. Veç sot. Marë është. E ishim bërë. Hak bus. Burr jam special. Në dy vende. S'ka lidhje, 10 Minus 10, ju sa ziheni? Unë jam 10, ai ka 14. 20 24 copë. 24. Në 10, 34. Marë. Kjo do kjerë. Po. Super, atëherë hak busi. Vazhdojmë. Ah, marrë luj, marrë boni hoxha që e ndroj Joker. A, ma ere boni. Marrë, na. po. Na pse e kisha? Më përmend hoxhën një më e madhe. Si dhejtë. Një qikë, më një më e madhe. Oni kur e bëhet ke ka pesa. Qëlloni që është puna, puna nuk është se na lujna kumar, se asnjëri nuk ka paguajt për të bani se këta për të marrë pjesë, këtë e bëjna për qif, po gjë është puna. Asnjëri në këtë mes nuk do hupje se këtë do fitojna. Po. Është një kompani Pi Gostivari, që ne e kemi sponsor këta, është Euroturisti i Gostivarit. Po. Euroturisti e ka ba një gjest kështa, Ujkani dosti joni përshëndesim. Përshëndes, Ujkani e ka ba një punë që kështa. Ka thonë ato dy që dhe e fitojnë kollën e dhajt, se kjo është e para. Ato dy që dhe e fitojnë kollën e dhajt, di bileta i kajnë Veç e kuqe. ku duan të shkojnë, Sa bileta? di bileta i kajnë ku të duan të shkojnë për shëtitje. E kështu zhi, ne e përshëndesim një Kështu që mund të Hak shkojmë në Bosi. se ka qipin. Ki ku do se në shkoje. Ku do se në shkoje. Po ne mund ta bëjmë një gjë shumë të fortë, nëse dëgjojmë dhe kandi ka kurbeti që në na therje neve kështu ato petarë si jemi, Po. ne do shkojmë dhe lojmë, kene ke lokali ative dhe lojnë a gjurë. Po, po, pse jo. E ideja më. Eh, Xhokeri jon dhajtë e kohës është tahe. Që kjo, a? Po. Le, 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 no. Gjifa e ka marrë snajperkën me viti sande. Gjifa nuk lëshon në u. I keqë të gjithë. I ke halë të gëllë. Mirë, mirë. Ata po ta lasi? Kjo është një turnament. Po, Ne ne bëjmë shaka, po në është një turnament, dhe bëhen 10 lojë, po, 10 grupe, më të mira që i ka qyteti, pi 10 vendeve, pi 10 katandeve ose pi 10 veseve, si do që tjesa ajo. po. E në nuk ka ba një gjë e tillë ma para asnjëherë, është në gajde podcasti, po në është emision që ne duam të i argëtojmë njerëzit që na shkollojnë, se për ditë veç na e muhabete u vran, u pren, u therën, Qa jo, u raftën, kështu që ne e ndrojna Po, një po, felle, normal. a ka ma të fortë, vetëm ka se ma të erdhën fortë. dostat e Treboshit. A erdhe? E, e përshëndetim me në publikën një herë, sonde kemi publik të fortë. Kismet inshallah. Publikën e kemi këtë për gjipqishti. Këta u donë t'i shofën. Ne dim agën, agë paliqin donë të shofën këta. Na stallë. E kam një shoq, ka shku e ka marrë një telefon me rata. E me tha, e ku marrë me milizink. Pra e në rabën e ku marrë me milizink. Po, Ju a keni marrë dhe një se me milizink. Me milizink një këta janë njerëzit. Me milizink. E në pumat i marrën me milizink. Na, vetë Nuk s'ma do hiq. Pse dhe? Më shkon, e dira. Unë se vërdaj përshe. Bravo. Gabimi është 100 hoxha. Me mshil Gabimi, Po, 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 Gabimi po, me mshel, 100, po, po. Gabimi me mshel, o 100. Aha, po, po, po. Bravo. Ajde! Gjeri. Ajde, Le, hajde Sifo! Ja se muzikën nuk e kemi lisha. Pa dalë, be ki gjari. Muzikën se kemi lisha. 8 mars. 20. Sa keni bashkë 20. 40. 20 bashkë, 54. Ua, ki. Maj, Po, maj. ndale sanda ta qe, tizni, aty. E ka shtrëngallë të gjalit. E, Offside. Ashta kina në katër turbat e para, ma pas të marrin hëtë E kish dojt merë hoxha. Maro, maro, Të super. merë, e vërtet. a, Jave hoxha nuk, Hoxha. hoxha ferro. Po të një klin për këta që mbërthajt, minus në gjithë ato, jo, oh, oh. Ka da se minus 50 lehet loja. aha. Hajde! Cilën kikirika? 50 lehet loja. Ka da se kikirikat nuk i kuqit ala. Hajde be se në Unë bari ku hoxha. E, Ato të gardianit u dësh sande të vejnë të bejnë dhe një se po u dumë tekët ative. Kush ku dali? Ke. A të hani shta hi kikirika ama sandi? Pra një Ama mraj, sandi da ham kikirika. unë i marr keq, ju lini ka një bravo. E, lamë, e, Ndi vjetër, ndoshta, ndi di tjetër. Dhe u, u, u ka u ka punë hoxha. Ja, ja, bova. Gardeni u desh bere dhe njëset, në ambëltova. Lish, lish gardeni. U desh bere gardeni dhe njëset, dhe i shkojmë masandej. Gjithësi, kompletare, po, ose ne. 11 e zesë sa Joker, a? A, Kiloj, vëtë. Na, pa le. 11 e zesë Joker, a? po. Oho, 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 ki djali. Gjumo, Po e di. jeni, huzur. E shqiptarët kur lëjnë gjore, ka një ndjenjë dhe një muzikë. Një di janë gjithë shumë, zakonisht një di janë mërzi shumë, Po, mentori është i laq për këtë punë. Ama si tha e mu bo minus 60, lehet loja. Ja, ne nuk dorëzona një Ja, ja. Ne si, si gjermantin. në në fund, jo. Po. Në në. Po, po. Shtrëngoj e bar djalin. Po, E ka marrë snajperkën me veti sande. po, nga, Pa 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 pa. Hajde! Unë i dakord, me kena dhe. E, Akus! Po, la vaj, ja, bo, ja, la ka, s'ki Sa? Sa? Unë 20. 20, 53 në 20, 53 të dyja. 53 e në 54, 107. Oho! Po, lëmë, di. A na mshelish bërë tak ma, hajde vllai. Nuk ka nevojë ta msheli, jo veç ta heqi trupin, ta msheli. Lale, ja dojë ka këti, marë. A bon sa? A kishe gjoker? Të se po. Po, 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 po. Ishe, ishe, nuk i shke po Joker. Au, Pa Joker, au, s'duhet. au, au, au. Dite, dite, No, di, no. Na unë e thash ta bëjmë Jokerin, Joker na kjo da e E boni. që është se kësha Po, më E, gjë, si për daj, si për ne. Ja, po, au, që e bo. Kjo alis loja, e ka për Pa, mes. pa, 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 pa. Tani, Shta e kje, ta i shoqe? Hajde, për hajde. Hajde, për hajde, na kuaft. Po, marri, Po, po, që ataj, dite. vazhdo. O, Një mdhajta, o, që që një mdhajta qa mi Na kom ti. hiqe ti. Po, një ndaj ta nuk shka, po, të më kitë. E ju që keni marrë pjesë sa ndë këta o gjem, E, zare. ju që keni marrë pjesë sa ndë këta, e ka ajo merita më e madhe është Iconic Production, janë shokët tonë që janë para kamerave, një duar trokitje për Pedritin e ne Eltonin. Këto janë djem të ri pisheri që i bëjnë organizimet e ative videove të do të martohesh, do të fejohesh, do të bësh një darsëm, një video interesant, e theri Shedonin në Petritin, ta bëjnë ato, e në nëse nuk ki, nëse nuk ki e ta gjajnë, Ta gjejnë. nëse do të martohesh ato ta bëjnë, nëse do të dashin ato ta bëjnë, dhe kush i merr lodrat, se bepi se Shqipir thët Gjihiki Vironja, E kështu që i përshëndesim me Donin e me Petritin, nëse keni nevojë ju që keni një video, mos harroni asnjëherë, nash për biznesin tuaj, nash për ndonjë solemnitet, janë Iconic Production. Po, po, pa tjetër. Lele be na putë hoxho venat me këto. No, no. Ja, ja, be ki djali nuk ka të ndalë. e. Au, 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 janë Ja, ngrënë ja. për kurdishin këti se A, a, i ka shtëngamë të muzikë. Uuu, si më më pa drashtë o kitë zifa. E, e. se ndalim. Ito. Urnani. Një ndaj. Po, po. Ndaj. Kje lojë, po. Ndaj. Që do që mi? Hajde, me një emë. Çfarë do? O, e kom qela, pi kur gjova. Ajde. Dy copa. E, ja, e, nuk zihen, e. 25. Loja ka. Këta. Ate, ate. Pjesë e parë, hoxha u sos. Ate, ate. Shkojmë me ditën. U fuk plëç e para. Po, po. Gjitha lojë të vjenë që gjitha ka buje. Në që të presë. Ja. Ne do amë 200 këto. Do më të. Do vëllë. E mirë, asaj. Ne luje ki. A ki mund ta luje. E shoh. Do i shki më marrë lunat. Po ki pas kum lujt, gjë Ja, kërë. ja. Sta i kajnë. Ashta. Ja da e presim shoqer. Mund të duhet ne. O, alo s'kem marrë gjë kërë, katër lojë, a. Baja një problem të kjerë. Uj. Jo. Jeto. Ta i fukën. Hajde. Disa. E zakonisht njerëzit kur luajnë gjorë, do ke ne ka qasi u kollzi, zhivejnë përzihen pse e fuge, pse se fuge. Po. Se E fuge, kështu se se që ne fuge. u thojmë atyve që gjiraj nuk kolla Vdisma, Oh, vdisma. Gjivejnë u kolla që i përzihen. Po. Si calli ja stallë ka ka një gjivejnë rasët atë. Po, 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 pa tjetër. Pse ja dha, pse s'ja Pse dha? s'ja dha, pse ja dha, kur hinë të luje ve, Hupa. E, i, i, i shef ka dy tabla, i për asë pse ja dha. pse ja dha, pse ja dha. Si e zhitur shtash, ha? Hajde, zi, po ta je. Hajde, di. Më marrë me duplo që shko. Po se di si shkon me duplo. Minus 40, kush më E, po ma, po dim për Minus edhe tjetër. 40, kush ka. Si lu, gjallon? Ha. Fëlli i kohës. Orto, po. Edhe. Uj, ma e ki? Më ka bosh? Ma më dromë. Ja, me gjithë ka bajtë. Ka ku? Gjeni unë i shkuj, i argjit energjia, qa që ki? Qa, qa, qa? A i se msheli? A i se msheli, unë është taj. Pa i danaj, si qa? Tre ren, tre herë me ren, valla. Po, ne dani gjithë është. Interesante. Këtu, këtu. Nuk e dua më këtë jetë Qifës ja fala jetën më kalan mua të shkret Duro zemër, duro zemër, ti duro Veç halal ja kisha ba Më di ke se Ja kisha ba Si Ajde, që po, po pja shumë i lajë, vëllai. Ajde, vëllai, pi parë të Ja, ja, para mi e sheri, e. Jo, no, Para mi e. I shku për tres. Ah, e. Në gjuker, i në kitë me. Skonte gjë Sa Ka ke? me ajo ta kem. Nënë sot, e? 20 31. 9, 40 Ah, shtatën për e 25. ka. Na. 2, 3, 5, 3, 5, Sa i ro. 15, 8, 7 A dhe loj, loj, E, Te, te. Dha e këto. Në se e vutë se e pesta loj, dhe. Do të thonë kjo Do problem me ndrë. Sande loje parë e turnirit. Të loje parë e turnirit, a? E, ju tjerët që doni të merrni pjesë në turnir, nëse doni ta prezantojni katandin tuaj, nëse doni ta prezantojni mohallën tuaj, u mirëpresëm thjesht shkruajni te ndonjëri prej profileve meja te njeriu i Sharit se do marrim pjesë, po. Herën tjetër, ta dini një gja. Kush dhe dale tradhtar dhe e përmendi në emër dhe katandit. Sa e disa veta kanë thonë të vëjmë, e ne nuk kanë ardhë. E kështu që ta dini. Unë dhe e paraqes, unë dhe e paraqes ato që nuk të vajnë. Nave, nave, s'ka li. Ato që të duan të vëjnë të lojë, në të më shkruaj, se di paraqes, ndrejshë me nuk ardhë, thajnë të vëjmë, ne nuk vëjmë, ta dej. Ti qesish me emra. Ti qes me emra. Po lejem ka shkrajt një firme Pollatajcës, ka shkrajt një pi Trebopi në Prishteni, dhe vej unë, tha di prezentoj duqanet e mej, pi në Oh. Prishteni. Hajde. E në po që shta hi. Hajde në Prishteni. Hajde. Si vej 11 e zezë Joker, a? Po. Treboshi e ka ekipën hazër. A jeni dhe? Super. Në mua? Pa tash. Po, që- po. A jema? Episodin tjetër Kismet inshallah, episodin tjetër i kemi dy fituesit e këtyve, të dy ekipeve, po plus e ne dhe jesim një surprizë Nuk jam, interesant. nuk jam Hajde pa inshallah. Hajme loj më se nesër. Nuk po- jam pa lexim, nesër luj një. ose, Si javën tjetër, Javën tjetër. javën tjetër. Mirë. Një aroma, shumë. Po tamam e keq. Jo, nuk e di. Po si? Dhe bëjmë në rikthimin e këtyre muzikave që kanë hup ma. Normal, normal. Prandaj. Sto. He? La më shumë. Ja. Di krejt. Të bravo. Ish. Ari jam në hale, Renti të rrë. Kur dashnoren se kam pranë, Po një pikun kam në zemër, E që më kam më. Kjo frizurë ku e ndreqi tek të thaj për vjet. Une, frizurën e ndreqit e ato dostat e mej dikesë me nektoni nata, ato ka Amiri. Do të shkoj qesesh te vllazët Elmazi. Asha? Jo, unë jam qes po. E kanë, janë më profesionalistë. Vllaznit janë Elmazi duhet vejnë këto ta kallzojnë vitin një herë. Ja, do. A ngjojni vllaznit Elmazi. Di shtajmë thek, di shtajmë ato të premium berberit. A do të. Dhe e bëjmë një derbi. Po, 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 Loj, dron. Ha be zi, po më shile. Erdhe ajo. E di se s'kam Hajde, be, hajde, hajde se. Hajde, hajde. Hajde për hajë Rilindja Oslo. Rilindja Oslo. Shumë bort shka Rilindja Oslo. Ama njara bi. 8, 13, 19. 77. Në një, 19, 22. Në 22. 41. 41. E në dhaj 51, në 5, 56. Me 72, marrë. O, të për javë. 56, në dy loj, ka nga të ngatin. Lujti gjuri si duhet. Para. Hajde, hajde. A ka markuar? Ja, ai që të pi olla. A ka markuar? Gardeni, koha Gardeni. Gardeni kikirika ka. Pije, pije, pije episodin tjetër. Fitojni ju, dhe shefni për pije. Për pije e kini. Ja u dha A për gjuja. pije e kije. Ajo u dha gjuja. Shko me mu shëndi soka. Mush me deni ujë qeshë, Mu soka. Dëni ujë. Se ka që gjema jasta. Ber, ber, ber. E jepin. E ne dëni ëmbëlsarë që gazin e ka pasur. Edhe Gardeni ja vnau, ka pat punë. Gardeni do, Gardeni sa i... Ka pat punë dhe kuntën e... Fati zi Am tregon se ku me shku Po e ki zari, më vëni? E, ortaki Ko fle. prek nejse, bom, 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 bom. 7 si bej, 9 e zes Ortaki fle, ortaki. Po se Shumë për tipin, në studio. Nazifi u qaj, Nazifi Hiqi Gre zmes për në bush. në tren. Nazifi u qaj. Hiqi zmes në bush. Orta, orta. Gjithmonë shumë e marrë. O, o, Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Unë s'boj. Jo i lënë. E kap një gol, më. Fillon e mirë. Orta, tash, po do. Kudo. Që kjo jemi, ja? Jo, Lele kjo be mirë, lele be të tuj. Shaj, po, po, po ti ka tha, katër gurës ti ka tha. Ta nuk ka që të bëj, nuk ka që të bëj. Me që të bëj me s'ka. Se të zihet me. Tamam e ka. E laga atë. Unë të mshel, ja. Ai, kada kada. Këto nuk zihen shumë. Hiq mos e bërë Bere, bere, bere. Ma me jam lojtar i moqëm, edhe janë dëgjoja. Po, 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 po. Kada kada, po të gjumë se sa i kallaballëk. Mere dik dik dron, o gjo. Digi dronin e ushtrisë. Midis, man midis Atë të ushtrisë, atë të ushtrisë. E, man midis ka sokin vinja Shumë faleminderit. Pra 10, pra 9. 42, I pas ka buket. N8, 42, N8, 51, Na, kja non. 55, 55 në të 55, po. 55, në stres të ditë, o gjo bonën më 55, 65, 75, Orë, ben. 85 Ky e fjallë me laki. E me di 87, a? 57, në 57, në 56. 56 Hajde, kush u i marrë matematikë? 143. Shumë, mo i A me pak jam... 143, e O i nishte Gji janë për meraklit. 100 e sa? 143 Ne minus 0. Po e fundit. Me të mshel me a Po, e, me të mqel, mo, me të mqel. Me të mshel me a Ikën e video. Merë një s'fuk 8 mas. E di që të rikin e motën. Na, me shake, që lloj lojnë të. Se ka gjoker këta. Shumë u kuzdis e video. Ikën i zarë. Amo, pajte hoxhë, nuk kisha kur gjo, e po. Valla po Krefa gjoker, andi këndi. Po, na. Po më zarë. Zarbe. E me pak duhet ta luash, e Po, po. A detin që. Ti më ke zarë, po. Nona, dhe vesh. Kujde? Ki. Kujde të shtaj hik se kina, sa kina tik na e ke bërë, na ke Hoxha dhe na kanë bërë. Ik me kom Që shtajnë e bëj e saf se Këtë i digi dronin. 143 minus 67 barazi 76 minus 10 66 kini të hikme. Ta bëje në unë digitronin si do do duqanxhi kisha kur ja bën 20 herë 0. Mrapa plus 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 plus. A, çka dama. Sa kina shtaj, s'na kallzove. Që që copë? Ha? Që që copë? A me ki e sa dush të që lloj lojnë. Në i kom bërë dhe tjera. Hmm. Në atë madhin e kom, veçëm të një, për di. Ja, be, unë. Me u, me u, me në A, se na kem mbajt me këtë muzikën, hoxhë. E, na u shtetë ta kallzeni vetin, si ta mshelni, Pak. O, ka dale. Me këtë muzikën në zifin Joker e mshel. Bëni dhe tjera. Me i ka mo Sonic ishte një rrugë. Zëmi në si, ha? A ka dhe njani be vlla dhe një mesele halis që që të na bëje pak të ngrene atë qeshmën motivin se këto di vdiqë po në ti ti ta i pretet O Nazif, kallzove në një gja gjithë ka ndodhë në vakët puna, në vakët llafi vend si në shpeja Te jema pjaki pi neve, kallzoj një Jo, po, plot, po, s'na Një në kallzoj një Njënën. Na nuk lam të shkesh pa një Në më tjekët, në pak që. Kallzoj një në përloje fondit ama, ku të vëmë Ku të kallzoj se, nëse shtesh kallzoj. Je. Kallzoj një be njani një rast që i ka ndodhë një gja. Lish. S'ka, a. E, shkë të ma. Mere, mere. Ama i vërtajt, ja. Ka ki vërtet. Qysh po ishte? Po, ba, po, po, po. Po, gjuta ka këta. Dhe të gjutën pak, ka dhe. Loja, ja. Dhe i se ma. Lejtari ma e shëmjetës. Po, gjuta vetë pak. Kam vajtë të gjallë, ka ditë. A ke ikta jo? Si këtë njerëzit tjerë, që unë da e kallzoj një, si këtë njerëzit tjerë që që punojnë baushtell, ke ne, unë e karrierën e kom nes me baushtell. E në shkova të shkova në fizikal, në se kisha probleme shpajnë. E në ai doktori tha, një anën e djathtë e ke ma të hungjët se anën e meshtë. E në shkova në shpej, unë në u kallzoj në punë, tha she kësha kësha. E në më thajnë mu, kur thashim ne ti bash dy kova me malter, e bajshe veçëm një. Tha, do u hunshin, tha veçëm njana, do hunshin të dejat. Ashtë ai tha ta hunsh vetëm njana shpatë. Të e me sherë, ha? Ka një. Unë e ka një. Veni te? Unë Toj, duhet të kish ndodhë. Shkoj qa një. Andaj, hoxha, Ah. e kishëm një shok, ai i tha, hajde shkojm në tekën, i tha, ta shohim njërin, tha, i smund, tha, ta shohim. Unë po i shkojm. Tha, shti marrim ndër një disciplinë, ndër një shok, i se, tha, po thash, tha, në aparat, tha, thash, unë e në sa nesim të bullisëm, na u po tha, që po është atë aparat, tha, gjë. Oh, Të kines, të kines. e, ka aparati struje. Për fat keq shumë njerëz ka që aseshin me aparatin e strujës. Ne u bëjmë thirrje keq shokëve, u thajmë, nuk ke ajo për ta marrë, ajo. Ajo Nëse tore. njësoj ke, po që të deja, Po, 13. a, po, Vine shkë që ta, s'ka lidhje. Po, jo, që jo, gjë. Isha të dënjosë. Njësh, ha? Ata më të ndroj. Ndrove, ndrove, Shumë zare. njerëz. Për dajë, Po, për fat keq, Po, për inshallah. fat keq shumë njerëz që Ne u hapim mesazh. Po si, do të hapim një mesazh sensibilizues që i thajmë për si Tjerë gjoker, ja? Hajde, am shele. Oh, E ne mshelen, e ne, e nuk ka zem keq njerëzive që mos lojnë, lojna Respekt, ha? që të vëshkatrojnë familjen, Po. suksese inshallah, e mirë suksese inshallah, u ba shumë fort, kjo është epizoda e parë, është shumë me rëndësi, nuk janë muhabetet ne që i kemi ba këta, po është e, guximi që e kanë marrë të dy ekipet, gjithë të dalin një herë para kamerës e ne të kallzohen halis real si gjemi. Sonde ju e keni pa një Nazif halis si jetën e real, një Arben e keni pa si jetën e real gjio, e në unë si zakonisht, marrim ta përmendim e ne Beqirin. Beqirin e ne Emirin, Inshallah dhe shefa na prap në episodën e radhës. Një falënderim i veçantë për Hakbosin që keni marrë pjesë, një falënderim i veçantë për Rilindja në Oslo, gjithashtu Euroturistin e Gostivarit që e ka ba këtë që na ka dhënë neve motivin e parë, Iconic Production, që i incizojnë që janë mas kamerave çunat tonë, e ne publikën. Na kemi knaqë sonte. E ka publika pa kamerën. Edhe fituesit marrë. Fitusi Rilindja Oslo. Edhe ju që ta shihni, të shohim këto. Në për televizor. E ju tjerët, shenjë, joni të Edhe ka. publik sa më shumë. Ju që shkrajni të vej une me publik, e në mrapa thajni nok nuk vej si ato dronovecit, e din ato dronovecit kush janë, Uuuu! Këta u do, ju dronovecit e ne, ne di ma ke gjëpqishti. U thashë për sa.